بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ترسبكتور تلشيكوس يبرشندس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوك يلوتر الله جل شانه تيني مير تيني مشندت تمير ذا تيني نهارموني جيثكم كودة شويني ذا شويني ديشني ذا سون تبرا Do t'jemi në minutat në vijim së bashku me ju në emisionin e rregullt kam një problem që edhe sonte emetohet në transmetim të drejt për drejt pra live. Emision ky që më tonë të jetë ekskluziv për ata që bartin ndo një preokupim në vete për shkak të problemeve që kur njëherë ato nuk janë me vetë vetën dhe në vetë vete, por zakonisht lindin kur kemi raporte me të tjerët dhe natyrisht, pra, kur kemi raporte me të tjerët, i bie që të kemi edhe probleme. E raporte zakonisht kemi me ata që kemi afërsi, me ata që kemi punë të përbashkët, të ngjashme dhe zakonisht rezulton se ata mund të jenë edhe më të afërmit. Por, ka mundësi që njeriu për të dalë nga një e keqe, e shkakton një të keqe edhe më të madhe edhe më problematike, dhe për këtë arsye pra jemi munduar vazhdimisht me këtë emision që të përcjellim pra këto preokupime të njerëzve që janë me interes të trajtohen sepse sigurisht nuk ka qenë dhe nuk është në interesin ton të trajtojmë ndonjë temë e cila është e natyrës pra tepër interne, tepër individuale, pra por zakonisht dikush e bën pyetjen, por shumë të tjerë vuajnë të njëjtën gjë, dhe për këtë arsye pra në problemet e huaja ose në problemet e të tjerë kur i sqarojmë, ka mundësi që shumë kush të merr hisën e vet nga ajo që i nevojitet për të dalë nga telashet e jetës. Sidoqoftë, pra ne nuk do të humbim shumë kohë dhe do të fillojmë të trajtojmë të gjitha ato probleme që na kanë arritur dhe i kemi tani para vetes, pra edhe nga java kaluar edhe që kanë arritur gjatë javës në adresën elektronike, por para se të fillojmë pra të trajtojmë ndonjë problem, atëherë ju bëjmë dije pra, sikur thamë edhe në fillim, se emisioni është i drejtë për drejtë dhe ju mund që tani e tutje kur do të paraqitni në numrin që është tashmë i shfaqur në fund të ekranit tuaj pra, dhe aty mund të telefononi, nga aty mund të paraqitni dhe të shtroni pyetjen ose problemin që juve ju preokupon këtu në studio. Por nëse ka diç që ju pengon të identifikoni me zër, atëherë mund të thirrni në këtë numër dhe të kërkoni regjisë që të mos ju kaloj pra këtu në studio, por personelit të famshëm, të mirë dhe punëtor që atje zakonisht i përcjellin këto telefonata, sigurisht që do të jenë të kujdesshëm që atë që ju ja thoni në fjalë ta qesin në letër dhe gjatë pauzave, pra mund të na sjellin këtu dhe të trajtojmë atë problem. Padyshim pra, edhe adresa elektronike kam një problem @qsivisks.com është një portë e vazhdueshme për ju që ti trajtoni këto probleme pra ose ti shkruani ato problem që ne ti trajtojmë në emision. Po filloj me një çështje që kemi këtu para vetes, thotë përshëndetje, thotë jam një motër muslimane, thotë kam qenë me një djalë në lidhje për 6 vite, thotë prej se jam njoftu e derisa jam martu. Kemi qenë, thotë, në studime bashkë, thotë kur u martova pas një muaji, deshta të shkoj në provim pasi në atë kohë isha akoma në master. Por më penguan, thot, prindrit e ti, e thot, më than se ti je nuse, këtu nuk duhesh me dalë nga shtëpia të shohin burrat e huaj, duhet më marrë vetëm me punë të shtëpisë e kështu më radhë. Unë nuk pranova nga se burri me kështë e premtuar diçka tjetër, dërsa pas martesës a i ndryshoj, më ka maltretuar derë në atë masë sa më ka bërë për emergjensë, duke më thënë se duhesh me dëgju nënën time që ka të thotë. Por ai gjatë gjithë këtyre viteve me kishte premtuar diçka tjetër. Prej asaj dite ne jemi ndarë duke bërë shumë thashe theme dhe me ka lënduar shumë. Dhe mua nuk më ka dhënë asgjë prej asaj që më kanë taku gjatë martesës. Një koment ju lutem. Është çështje që paraqet realitetin tek ne,
dhe mund të themi është një realitet i ri që gjeneratat më herët nuk janë ballafaquar në këtë mënyrë kësaj. Kur e them gjeneratat e më hershme, nuk flas për ata që tashmë nuk janë në jetë, por edhe prindrit tanë që janë të 60-tat e sipër, pra ndoshta nga një herë dhe disa më të rinj, nuk janë ballafaquar me këto probleme kur ata kanë qenë të rinj dhe janë martuar. Pra nuk janë probleme që datojnë para 3-40 viteve, pra janë sigurisht probleme më të reja. Problemet bashkëshortore dhe problemet familjare janë të vjetra, ashtë sa është i vjetër dhe vetë njerëzimi. Ne dim se gruaja e parë është bashkëshortja e parë të njëjtën kohë dhe është e martuar për njerin e parë, pra për Hava, për Ademin alayhiselam. Mirë po, ne nuk kemi ndonjë thesar të dijeve të njohurive tona lidhur me atë periudhë kohore, përveç asaj që ka treguar Allahu xhallashanuhu. Këtu nuk bëhet fjalë për gojdhëna, sepse dikush e ka takuar Ademin dhe na ka treguar, e as nuk bëhet fjalë për dokumente të arkivuara historike. Pra, gjitha shka mund të thuhën rreth njeriu të parë, janë vetëm mësimet hynore, janë vetëm shpalljet, janë vetëm librat e shenjtë që kanë treguar kohë pas kohë, pejgamber pas pejgamberi, kur Allahu ja ka zbritur, ka treguar atyre edhe për njerin e parë, për Ademin alayhiselam. Dhe natyrisht Kurani sigurisht që është libri më i pasur në këtë drejtim, por ne gjithë e dim se Kurani nuk është një libër që në vete ka një 20-30 vëllime me nga 1000 faqe, por është një libër që gjithsej i ka 600 faqe, që do të thotë atë që përmend nga historia nuk përmend detajet e asaj natyre sa të kishim ditë a thuhë vallë si e kanë kalu, si kanë pas raportet ndërmjet vete Ademi dhe Hava. Pra, a janë problemet bashkëshortore shumë të vjetra sa njerëz e parë, por me gjithate, me do mos kem argumentet të themi se problemet bashkëshortore janë të vjetra, sa vetë njerëju në kuptimin, pra pa ditë shumë detaj, pa pas shumë shembuj, për faktin se ato janë të natyrshme, edhe nga rëfimet kuranore dhe profetike që i kemi rreth Ademit alayhiselam, mund të konstatojmë në capër e tyre. Mirë po, a prishet jeta martesore për shkak të problemeve, e kemi dy përgjigje. Jo, nuk prishet jeta martesore dhe nëse s'prishet jeta martesore për problemeve, atëherë prej shkafit prishet. Pra, të dy përgjigjet janë relevante, të dy përgjigjet qëndrojnë, të dy përgjigjet kanë logjikën e vetë. Nëse dikush ka parasysh ndonjë problem të vogël, vërtet do të habitet, do të çuditet se a prishet jeta martesore për probleme, kur ai ka parasysh problemet e vogla. Në anën tjetër, ai që ballafaqohet me probleme të mëdha mund të habitet pse ne ngrehim këtë dilemë. Pra, si të mos prishet jeta martesore kur njerëzit faktikisht kanë probleme të natyrave që nuk janë të tejkalueshme, pra ose nuk janë të tejkalueshme ose shpirti i tyre, zemra e tyre nuk është e mjaftueshme për të përballu atyre problemeve. Sidoqoftë jetë. Ne në këtë kohë nuk e kemi risi bashkëjetesën, pra të jetojnë prindrit dhe djemtë e tyre në një shtëpi, ose ndo njëri prej djemve me prindrit në një shtëpi. Nuk është risi pra të jetohet nusja me vihri dhe anasjeltës. Madje, në të kaluarën, ndarja e nuseve ka ndodhë ndoshta në mosh bukur të avancuar. Pra që një nuse ka qenë me vihri, kjo nuk është diskutu, po ka mund të jenë 2, 3, sa djem kanë pasë për martesë, a mund të jenë katër nuse dhe le me vjehri, por kjo i bie që edhe të njëjtën kohë edhe me kunata. Kjo i bie që edhe me kunet, kjo i bie që edhe me fëmijë të kunetve, pra familje të mëdha. Ajo që quhet pra në drejtën familjare, pra kanë ekzistuar familjet edhe të vogla edhe të mesme, por edhe familjet e mëdha. Në këtë drejtim, në shoqërinë tonë, pra
nuk përbën në risi të jetohet me vjehrin. A ka pas probleme në atë kohë? Në atë kohë. Pa tjetër që ka pas probleme, por kjo realitet si kur ka qenë i shtrijën ndoshtë në gjitha viset shqiptare dhe model tjetër, model të kundër të ndoshtë nuk kemi pas që të mund të përqohet në atë kuptimin të që ajo sefaja e jetesis pa vjehri. Apo, ajo sefaja e jetës pa kunata. Sepse gjithë që në balafaqu dhe askush nuk ka hezitu që ta japë qikën e vetë për një familje që kanë 3-4 djemë. Për kundra zi, sa ma madhe ka qenë familja, sa ma shumë meshkuj kanë pasë, dhe të njëtën kohë, sa ma shumë tokë kanë pasë, është konsideru si familje potenciale për qenë e pasur. Dhe kjo është pa për plus, për anë pozitive, jo negative. Nërkohë që me kalimin e kohës, ndarja djemëve, pra mund të bëhet edhe në mosha më të hershme, dhe kjo i bie se nëse janë 3-4 djemë, respektivisht 3-4 nuse, njëra mund të ketë fatin e zi, më nënda thonjzave, që të jetoj me vjehrin, apo njëra mund të ketë fatin e bardhë që të jetoj me atë vjehrin i cili eventualisht është bereqet i shtëpis, po ndoshta dhe ka ndonjë pasuri të vetën, ndonjë pension të mirë të ngjashme. Me fjalët e tjera, këtu kanë fillu që të dalohen njërat e jetesis dhe kësisoj e kemi më të theksuar atë që sot po njihet si problemet, zënkat, thashethemet, mos pajtimet në mes të rejes dhe vjehrës dhe anasiltës. Kemi biseduar në këto takime tonë të përjafshme shumë shpesh. Për të mos të ndoshta në çdo javë, shumë shpesh jemi qasur kësaj çështje, për faktin se pyetjet e shikuesve tanë kanë qenë të vazhdueshme në këtë drejtim dhe për faktin se shumica e problemeve rrjedhin nga kjo mënyrë e jetuarit. Mirë po, nuk është e lehtë që të thuhet me një fjali se ky është problemi e ky tjetri është fajtori dhe hajde tash ti shpërblejmë ata që shpërblehen për së miri edhe ti dënojmë ata që dënohen për të bëjmë atë tyre për të këqijat e tyre. Familja duhet të funksionoj, natyrisht, por brenda mundësive. Problemin e kemi tek njerëzit që janë të papërgatitur për rolet që në jetë ndryshohen. Më lejoni të bëj një dalje pak, të marr një shembull. Kush mund të jetë artist i mirë? Kujt i thon artist i mirë? Nuk i thon artist i mirë një artist i cili kur ka qenë fëmijë ka dinë ta luajë rolin e fëmijëve në për filmat e tij. Ai me kalimin e kohës është rrit dhe tashmë nuk mund ta luajë atë rol. Vije koha që ai ta luajë rolin e triut në film. Vije koha që ai ta luajë rolin e burrit në film. E nga njëherë edhe ta luajë rolin e plakut në film, sepse ka avancuar në jetë. Nëse një artist ka qenë fenomenal për rolin e fëmijëve në filmat që ai i ka xhiruar, por kur është bë i ri ose i rritur, ka përfundu jeta ati artistike, sigurisht që ati nuk i thuhet artist i kohës ose artisti më i mirë ose të ngjashme. Kjo vlen edhe për gjininë femërore edhe për gjininë mashkullore. Pra, të luhet vetëm roli pozitiv në filma ose roli kryesor, edhe kjo nuk është gjithçka. Artistat e veçantë do të ishin ata që rrezikojnë të luajnë edhe roli negativ dhe ta ruajnë popularitetin e tyre. Luajnë edhe nëpër filma më të ndihshëm, luajnë edhe me filma që kanë rrezikshmëri të caktuar. Dhe në gjitha këto ja dalin dhe mbesin ikona, siç thuhet në art. Pra, nuk dua me këtë ta marr shembullin se ne duhet ta bëjmë jetën e artistit, por dua ta marr shembullin që ne duhet të dim se rolet tona ndryshojnë. Për faktin se ne ndryshojmë, për faktin se mosha jon ecë, ne nuk mund të ndalim si shtot populli djelin, respektivisht nuk mund të ndalim tokën. Gjdo ditë që lindë djeli dhe përëndon, ka ik një ditë dhe ne jem më të vjetër se një ditë më haret. Jem më pleqë të quajnë, jem më afër vdekjes. Dhe nga fakti se gjdo njeri prej nesh,
Gjdo herë duhet të asho vetën se kur u bë një vit më shumë, si kur që jemi suar të festojmë vitin e ri, e që në fakt nuk e dim se viti i vjetër përna e për cjellë atë moshën me atë numën më të vogël që e keshim. Viti i ri vjen me një vit më tepër nëse e jetën. Pra në një mënyrë këtë duhet shihet me mërzi, me piklim. Pra ne duhet ta analizojmë vetë vetën, a më mirë është të jetojmë burra a pleqë. A më mirë është të jetojmë të rinj a burra. A më mirë është të jetojmë të rinj gjatë fazës së zhvillimit në shkollim në zanat, apo të jetojmë burra, apo të rinj të pjekur. A më mirë është të jemë fëmi në fazat ndryshme i mitur edhe të shkollohemi hala, apo cilat janë fazat më të mira. Fundja, cila do që neve të na pëlqej, nuk varet prej neve. Dhe ne me dashje ose pa dashje ecim, haprojmë në për këto faza dhe kësisoj pra pa dashjen ton duhet të i barim edhe rolet e reja. Për këtë arsye nga një herë në ndodhë të themi për një njeri se ishte buri mirë, por nuk është plak i mirë. Sepse nuk është bindë akoma për pleqësin e ti, për moshën e ti të avancuar, dhe nuk di të luaj rolin të jetoj si plak tash. Nuk di të jetë burë i mirë, edhe pse ishte djali i ri i mirë. Sepse akoma i do këtë vetja një farë djali që mundet mi ba disa veprime që nuk janë të dënushme, nuk janë të qortuara nga shoqëria. Si në veshje, si në ushqim, si në bisedim, si në qasje, si në gjitha aspektet pra, jeta jo ndryshon dhe ne është mirë që me kalimin e këtyre fazave ta shohim veten se po ndryshojmë. Shpesh u a them të rinjve që janë gati për martesë. Dhe është e zakonshme, është adet tek ne që gjithve t'i themi uri me martesë. Sa është për ta uruar martesën, aq është për ta vajtuar martesën në kuptimin se ajo nuk të le për qenë djalë i ri apo vajzë e re pa përgjegjësi, por tashmë je bashkëshort. A është epitet i mirë apo i keq? Sigurisht që është i mirë pasi që këtë me vullnet e bëjmë, por është mirë ta dim se na ka vdek, na ka mbyt termi bashkëshort, na ka mbyt termin djaliri. Termi baba, prind, që mund tjetë fill pas martesës, të kalën pa disa knasi, dëshira, lojra ndështa, që me qef i ke bërë, me pasion i ke bërë, para se fëmija jotë të jetë i vetëdijshëm. Por ndoshta nesër është turp që fëmija të kuptoj se ti ke këtë dëshira apo atë dëshirë për lojra. Është vështirë ta bësh një lojë ti nga e cila e ndalon fëmijën. Dhe du të kuptosh se disa gjëra marrin fund, disa lejesëm nga njëherë. Marrin fund për ty në familje për faktin se tashmë je edukator, je prind. Dhe këto të mos zgjerohem tepër, sepse besoj tashmë çështja është e qartë. Këto ndryshime që ne i bëjmë, këto që i pranojmë për urime, urime martesa, e që i bie ngushëllime për rinin, urime lindja e djalit apo vajzës dhe ngushëllime për papërgjegjësinë prindore, urime fejesa e djalit apo vajzës, por urime epitetit gjysh dhe gjyshe shumë shpejt, që do të thotë gjitha këto vinë me etapat e veta dhe me përgjegjësitë e veta që ti duhet të pjekësh konform atyre. Çka dua të them me këtë? Këtu kemi pra një babë dhe një nënë të papjekur për të qenë prind e një djali të martuar. Fillimisht po e nisi këtu, kemi pra prind të cilët janë gëzuar për lindjen e djalit tyre, janë gëzuar për rritjen e djalit tyre, por posaçërisht tashmë kur arritën edhe ta martojnë djalin. Dhe krejt me urime shkon kjo. Por urime
martesa e djalit i bie ngushëllime për ndarjen e djalit. Ngushëllime sepse vërtet djali juaj, nën e dashur, babi dashur, nuk është më vetëm i juaj. As më tepër kur ai më tash jo vetëm e ka bashortën, por mund të jetë pikërisht ai që ju keni qenë për te, pra mund të jetë edhe ai bab nesër. Dhe degët e tij rriten në rrafshin edhe horizontal, por edhe vertikal të poshtë, aq shumë sa mund të mos jetë edhe i vëmendshëm ky që ti ruaj edhe detyrat që i ka vertikalisht përpjet drejt juve. Këto pra duhet të ti kuptoj gjithë se cili. Po ashtu edhe djali. Djali që martohet, edhe vajza që martohet. Problemi që ndronë se në të kaluarën thash nuk kanë ekzistu këto probleme, jo vetëm që lidhet me aspektin e emancipimit, shoqërisë ose shkollimin e arsimimin e tyre, por lidhet edhe me një aspekt tjetër që është shumë faktori rëndësishëm të përmendet këtu. Djali dhe vajza nuk janë njoft vetë, ata janë mësitnu. Por di kjo sot mund të duket kjo demode, kjo mund të duket degadens, mund të duket çështje që i takon një të kaluarët të ertë, dhe mund të thotë shëqyrë që kemi dalë nga jo botë, pjesërisht ka arsye, por për di kjo tjetër pra do të duket sikur situatët e këtila që pyetja e cila po na çon ta elaborojmë këtë çështje, do të duket se shumë më mirë ka qenë atëherë. Sepse djali dhe vajza, kur e njohin njëri tjetrin në bankat e universitetit, njihen si student, njihen me një pavarësi që e kanë se cili prej familjes, sepse kanë lënë shtëpin, kanë lënë familjen dhe kanë ardhë në kryeqendër të zëm për studiuar. Dhe aty tash është edhe vajza këtilë. Është një vajzë që nuk është të umarë me punë të shtëpis, nuk është të umarë me amvisni, por të gjitha këto ka dikush në familje, ose nëna, ose dikush tjetër që e ka amnistu të quaj prej këtyre detyrave që quhen të këne punë të shtëpis, dhe i kanë dhënë prioritet studimeve të sajë. Dhe fletë edhe vetë niveli pra, ajo ka qenë në nivelin e masteri duke studiuar. Plot romantizëm dhe dashuri ndërmjet tyre, plot premtime të thëna dhe të pathëna. Nga njëherë shumë premtime dhe nuk thuhen, por sikur lexohen dhe kjo është normale. Dhe kalojnë 6 vite njoftim, kur vije momenti që të martohen, harrojnë të gjorët se kanë prind në shtëpi me cilën duhet të jetojnë. Ka harru e gjora, se është tu e marrë një djalë i cili nuk e ka, gjithë një kemi thënë këtë, dhe do të përsërisim, nuk e ka shtëpinë e vetë, por jetën me prindrit, nga njëherë edhe me vlezrit, nuk e ka pagën e vetë, nuk e ka pavarësin financiare, absolutisht, në asë një mënyrë, dhe natyrisht ai jetën me prindrit, sepse s'ka si t'ja bëjë, e kjo i bie se edhe kjo duhet jetoj me prindrit e ti. E natyrisht aty tash ka rregulla, ka rend shtëpiak dhe secila shtëpi ka kanunet e veta, ligjet e veta, rendet e veta, e që në fakt përngjojnë njëra me tjetrën, në këtë rast vërtet, vërtet, në logjikën e të kaluarës, nëse djali është, çfarë është, nuk mund ta baj prindi i djalit, rreth i tij, familja e tij që nusja të del thjesht dhe të shkojë në provim, të takohet me dikë, për çështje studimore, për çështje kështu, ti vi ta zën një djalosh, një moshatar i saj në zile dhe thotë ta është filanja këtu, duhet ja lë këtë libër, për shkak të një komunikimi që dje ka qenë shumë normal, mbesoni apo jo, prindrit nuk janë gjendje këtë logjik ta pranojnë, edhe nëse vetë ata janë shumë të shkolluar, edhe nëse vetë ata janë njoftë ndoshta në bankat të studimeve në kohën e tyre. Nuk bëhet kjo.
është e vështirë. Ky djali i shkret tash i martuari, kjo nuk e di se për nusën nuk është i vetmi komandant ta quaj, i vetmi udhëhes, por në mënyrë automatike i ka një dy udhëhes të tjerë që me hierarki mund të jenë më të lartë. Ndoshta i duket sikur në republikat parlamentare që është rol respekti pra burr shtetasi, pra presidenti, presidentja, që në shumë ka me aspektin e unitetit të institucioneve, të grupime politike, të popullatës, se sa të udhëheqës dhe të qeverisës, por me gjitha të, është ajo, apo ajo që i nënshkruan të gjitha ligjet, është ajo, apo ajo që udhëheq me ushtrin e një vendi, është ajo, apo ajo, pra që udhëheq politikat e jashtme, e tjera, tjera, pra janë kompetenca të mjaftueshme, pra edhe nëse nuk merret me çdo detaj të asaj që quhet përditshmëri, qeverisje, i ka disa kompetenca shumë të hatashme sa që një mënyrë apo tjetër. Aja është nëna e burrit tënd, burri atë për ty është shefi kryesor, por ja që aja ka një shef shumë të madhë që mjafton në aspektin fetar shpirtëror, por edhe juridik fetar, e ka obligim që ta përfil nënën të mos ja thej zemrën asaj e të ngjashme. Dhe unë e di se kjo është e tepër dhe unë e di, po ta them epilogun se ti je maltretuar, jo vetëm për faktin që ke shku në emergjencë, ndoshta këtë ke thënë në mënyrë alegorike, por edhe nëse është e vërtet, maltretim është që të thuhet se kimi vazhdu studime dhe të ndërpritën për shkak të atyre që ne i qumë tradita po adete. Unë këtu fajtorin gjithnjë e sjelli, pra gjithë janë pjesëmarrës në faj. Shumë prej këtyre vjehrive janë gjendje të gëzohen se djali ka është njoftu dhe është feju me një intelektuale. Madje do të thotë krenohen para rrethit dhe familjes se ajo ishte në studimet doktoratës. Ajo kështu apo ashtu, por nuk e din se ajo sjell në vetvete edhe disa mos të pasoja në kuptimin negativ, po i ka me vete pra në pako të shkollimit saj hyn vazhdimi i shkollimit, hyn punësimi, hyn shumë tjera. Kur e pranon të parën është mirë që ti pranosh të gjitha. Kur bësh i kajlë shtot populli, me pranun se ishte e shkolluar, shtrohet pyetja për një familje, për një njeri të shëndosh. Pse një grua duhet të jetë anvise dhe duhet të doktoroj? Unë këtë nuk arrita kuptoj. Madje vetë shumë djemë të ri, njoftohen me shoqet tyre në studime, dhe kur të vje puna për të martu dhe për të ndërtu familjen, bëjnë pengesa në çështje që do të ishin të pa negociueshme, me logjik të shëndosh. Si ti thuhet një vajze të cilën e ke takuar në fakultet, je njoft me të, dhe ajo, kur e ke kuptu ti se është në vitin e dytë apo të tretë të një fakultet caktuar, edhe me këto që me shumic janë 3 vite, mos lasim nëse ta zëm ajo është në fakultetin e mjekësisë në vitin e 5, dhe ti je njoftu me të që ajo të mbetet anvise në fakultetin e mjekësisë, kjo vërtet është gjuna. Kjo vërtet është pa drejtë. Unë e kuptoj se është vështirë të gjindet edhe punësimi i mirë. Me këtë nuk dua të them që tash kur e merr femrën të shkolluar duhet me domos ajo të punoj do si do. Absolutisht jo. Për faktin se rrethi, shoqëria, rendi, nga një herë nuk garanton një punë dinjitoze, jo për faktin se ti e fetar apo të ngjashme. Gjelozia, ose kjo që sot quhet tradhti bashkëtor, kjo është tek gjithë njerëzit. Kjo është e natyrshme. Të paktën ato kafsh dhe shihen si kafsh shumë të kësia ato që nuk kanë gjelozi për me mashkulli i kafshës për femrën e vet. Askush nuk i quan për smiri. Dhe nëse kjo të cenohet,
sa do të ishte liberale një familje, sa do të kishte tolerancë dhe mirë kuptim në mes tyre, ajo që quhet në fund tradhti, është e papranueshme për secilin. Dhe kësisoj pra ne nuk mund t'i fusim as vajzat tona si vajza, e as nuset tona si nuse, as motrat si motra, as vjehrat si vjehra, e as rejat si reja, në pun ku cenohet në një mënyrë apo tjetër morali tyre. Pra këto janë probleme që ekzistojnë, por edhe të njëjtën kohë, kërkesa e asaj nuse se duhet të hi në pun, dhe të njëjtën kohë ti thuash se jo ti duhet të rrish në shtëpi, asgjë të keqe nuk ka nëse merreni vesh. Por sikur të kishe shku dhe ke kërku një ambise të shtëpisë, një vajzë sikur ka qenë të kaluar me 8 vjeçare i kanë thënë ose edhe me shkollë të mesme, që edhe me dasht ka pas si të punësohet, por edhe nëse do të ishte doktor shkence, por i jashtëqaron se unë dua të martohem me ty dhe niveli intelektual jot më pëlqen, ti mund të shkruash libra, mund të bësh veprime shkencore në shtëpi, por kam xhelozi që në kushtet aktuale ti të punosh dikon në institucion jashtë vendit, jashtë shtëpisë. Nëse merresh vesh gjithçka është në rregull. Nëse nuk merresh vesh dhe e ke takuar bankat e universitetit po përmend, jo shkollës mesme. Atëherë djali është fajtor i cili nuk i ka sharuar parimet e tij me kohë. Nuk dua të them se vajzat tash duhet me çdo kusht, përderisa djali s'ka ditë i bëj këto muhabete, këto kurzime, atëherë dhe ajo të kuptoj se me domos duhet të punoj. Jo, se me martesë krijohet një xhelozi pak më e theksuar se sa kur keni qenë vetëm në lidhje, keni kalu së bashku, jeni njohë me një tjetër, keni premtu, pra një fejes të quaj. Tash kur martoni, ndryshojnë gjërat. Dhe jo në çdo vend punës do të kërkoni të hyni, sepse ka shumë burra që nuk është më rëndësi a hyn aty në punë apo nuk hyn në punë, po kur gruaja ja përmend burrit vetë se unë dua të punsohem filan vendi, kur ai din se mund të kenë pas shumë viktima në atë vend të çështjeve të moralit, ati vetëm kërkesa i duket e mjaftueshme për ta prish kurorën. Vetëm kërkesa, pavarësisht a realizohet, a punsohesh, apo nuk punsohesh. Pra du të ta kemi kujdesin e dyanshëm. Ndajteje, me domos, pra këtu, ka ndryshu situata për skeqi, të këburri, por porosia ime do të ishte për ty dhe të tjera që nuk kanë ardheni këtë shkallë. Mos ju besoni premtimeve të djalit, jo që dua të them se gjinia mashkullore janë rënacak, sepse i takoj kësa gjinia nuk më takon të them, dhe jo se kjo është tem tabu, por është mirë që jo vetëm çështjet martesës, në gjitha çështjet, kur ke marrëdhënie kontraktuale me dikë, është mirë që të analizosh rrethanat e tij, jo vetëm fjalët e tij. Është shumë e thjeshtë. Po të vi ty një fukara, një i varfër, një skamnor, dhe të thot, a mi gjenë 10.000 euro borç se kam nevoj të bëj këtë apo atë prej veprim, të ndërtoj një shtëpi? A është mirë t'ja japësh? Sigurisht që po. Por, a ndodhë ne t'ja japim ati fukaras që në analizën tonë, në delë sa i skoku t'i mërë 10.000 euro. Zakonisht njerëzit e tillë paraqesin verzione. Dhe ti në bazë të atyre verzioneve që ata japin, opsionet që i japin, ti i beson apo nuk i beson, ja jep paratë apo nuk i jep paratë. Për shembull, nëse ai thotë se unë 10.000 euro as që kam mundësi me t'i dhënë ty, por e kemi filan arën në shitje dhe ajo mërënda vitit, sepse gjdo dit, gjdo javë, po me pysin 2-3 vetë, po përshka këtë qmimit, ose dhe thonë caktuara, nuk po mund të dakordomi, dhe fundja, nëse unë nuk arri që të alaj borgjin ty, ajo ara është e jotja. Ajo traktori është i yti. Ajo shtëpia, ajo banis me fjal tjera, keti ku e ndërton premtimin e ti për këthim të borgjit. Dhe tani, ja e borgjin ati. E kje shumë më të letë. Nëse fukaraj shkret vjen, kërkon në borç prej teje,
dhe ti nuk ke asnjë mundësi, asnjë rrugë që të shohësh se ka ai mundet me ardhë deri tek pasurimi apo deri tek shuma e caktuar të cilën ty ta kërkon borxh për një vit, atëherë ti sigurisht o nuk ja jep, o kur ja jep e bën në jetë se ja jep fal. Është kështu? Besoj që po gjithë pajtohemi. Pse unë ti besoj një djalit i cili më thotë se ti ki me jetu si zonja e pare shtetit, e vendit, pse të më thuhet se ti ki me pas një jetë tepër romantike, ti ki me qenë si kjo e si ajo prej premtimeve, kur unë e di se djali nuk ka shkollë. Kur djali nuk ka zanat, dhe kur djali nuk ka ndonjë pasuri, se nuk do thotë se vetëm shkolla dhe zanati t'japin bukë, por ka mund ta ketë pahiri një trashëgimi që i ka një 2-3 dyqane në qendër të kryeqytetit, cilat ka 1.000 euro gjenerojnë që ranë në muaj, dhe ai 3.000 euro i ka të hyra, atëherë mund të besohet në këto premtime. Por, ai djali nga fshati, apo nga qyteti, por sot nuk ndryshon gjendje. As nuk ka biznes, as frymë biznesit, as shpirt biznesit në te. Pastaj, as në që din të rezonoj se si fitohet dhe kahjen kanal të fitimit, dhe të njëtën kohë. Nuk ka ndonjë shtëpi të vetën dheri me tani, por jeton me familje. Dhe i ka babën dhe nanën gjallë, dhe i ka vëllezrit gjallë, dhe ti e din se në ditën që martohesh ki me shku aty, me thuaj ka ai do t'i realizoj premtimet e ti. Por këtë arsye po them, vajza gabon pse i beson fjalëve. E nga një herë më shkon mendja, e po a them vetëm kështu, më shkon mendja, se ndoshta dhe jam i bindur, vajzat nuk logjikojnë shumë këtë drejtim. Po i pëlqej djali në bank të fakultetit, po i duket se po shkruan bukur, po i duket se është bukurosh, po i duket një aspekt apo tjetër se kjo është ai princi jetës time, shpesh herë as që din t'i bëjmë pyetjet, pra pasi të njoftohen, dhe pasi ndoshta t'ja japin njëri tjetrit më të shtrejtën në kuptim të besimit, fillojnë pastaj edhe t'i trajtojnë këto tema. Por ndoshta gjithçka merr fund dhe vim në këto pika të rezultate. Dhe jo rastësisht të respektuar të rishikues. Kërkohet për të martu vajza me dikën pëlqimi i prindit. Të mos jetë thjesht një dëshirë e vajzës e cila mund të mashtrohet nga ato që i përmenda, nga aspekte fare të jashtme dhe nuk ditë ta bëj këtë analizën që unë po e bëj. Tani ose atë analizën që dim të gjithë ta bëjmë kur na kërkon borxh një fukara që dim pra të shikojmë se ka mundet me milan ai parat. Kjo pra është realiteti dhe kështu është gjendja. Jeni e trajtuar, po ndoshta edhe keni trajtuar edhe veten, natyrisht uroj që djali me cilin keni kalu ka shko, edhe ti të kuptosh, edhe ai të kuptoj se duhet të zbisni në çmim në kuptimin e jetës, jo që ti ta braktisësh shkollën tërësisht, por të pritni një rrethon më të mirë dhe nëse sheni se bashkimi juaj është më i mirë, atër ta bëni këtë. Nëse gjithçka ndahet rruga dhe ti prioritet e ke shkollën dhe asnjë ditë martesë me të, atër jepi prioritet shkollës e mos u prekupo, sepse ke zgjedhë këtë drejtim dhe mos u lëndo pra për këtë që ka ndodhë pasi që keni kërkuar që t'ju ndihmoj me këshillën në këtë drejtim. Pra, nëse do një djalin dhe lëndohni se nuk jeni me të, atëherë sakrifikoni që të bashkoheni. Nëse ajo që kërkohet të sakrifikohet për ju është më shtrejt, atëherë merë atë që është më shtrejt, por mos u lëndo faktikisht për atë që ti e ke dhënë. Thjesht, njerëzit ndryshojnë, ndrojnë, bëjnë shitblerje, e jep një vetur për një vetur, ke marrë diçka dhe disa para ndoshta, pra ke marrë një vetur më të keqe dhe disa para, e ke dhënë një vetur më të mirë, atëherë ti je pajtu që të kesh edhe një vetur edhe ca para. Kjo është satisfaksioni jot. Atëherë mos e vajto shumë atë veturën e mirë që e ke dhënë.
Nëse ke dashur me çdo kush veturën e mirë, ta kesh, paratë nuk të vijnë, atëherë mos bi prej e letrave që i sheh në tavolinë kur të ofrohet mundësia për të bërë këtë ndrim. Kjo është e tëra që dua t'ja jap si këshill kësaj motre që ka bërë këtë pyetje, por edhe të gjitha rasteve të tjera, jo vetëm femra, por edhe meshkuj, edhe familjar, edhe vjehri, që të dim të sillim dhe të menaxhojmë situatën si më së miri në mënyrë që të mos vijë deri tek divorci për asgjë sen. Allahu adi më së miri. Këtu të respektuar të rishikus, bëjmë një shkëputje, ju qëndroni me ne, do të kthehemi përsëri për trajtuar çështjet e tjera. Rikthehemi të respektuar të rishikus për të vazhdu me rrjedhën e emisionit. Kam një problem. Kemi disa probleme që na janë bartur nga javë të tjera, por prizmi i pyetjes është i ndryshëm. Unë do të përmendit dy sësh për faktin se shumicën e asaj që do të sqarojmë është e përbashkët, pastaj do t'i bëjmë ndarit. Thotë mirë mbrëmë, thotë hoxh, i nderuar, thotë i dashuri im, pra thotë nuk ka tradhtuar me një tjetër vazhdimisht më gënjente se më dënte vetëm mua kur i thashë ti ke tjetër, nuk e pranonte. Ka dy javë që nuk më flet, thotë më tregon se çfarë të bëj. Në këtë rast nuk kupton se është burr i saj i pamartuar ose me njeriu me cilin ka lidhje. Ndërka që prizmi që ndryshon e materia është e njëjtë, thot, baba thot e tradhon nanën, thot, pa djenin e saj me një gru tjetër, thot, por dhe gjithëherë thot e qërton nanën time pa arsye, thot, me uza qka me ba. Me fjallë tjera, këtu fatkeqësisht është përhap një e quajtur, një terminologji që e kemi thënë disa herë, është jo reale dhe e zbut paksa problemin që është feja i qasët ati problemi. E kam fjallën për termin tradhti ose tradhti bashkëshortore. Në islam kjo quhet zina. E ne zinan e përkthejmë me imoralitet, ose pandershmëri. Zinaja është nocion që nuk ka të bëjë vetëm me të martuarit. Dhe veniri, kur po them se kjo këtë term që është fut, nuk është mirë të përdorët, sepse sikur çështjen e zinas e trajton nga këndi i besnikërisë në martesë, jo nga ndonjë aspekt tjetër. Kjo i bie se akti i shëmtuar nuk është problem nëse bëhet me leje të bashkëshortëve. Pra nëse ata nuk e tradhtojnë njëri tjetrin, por i mbeten besnik në kuptimin se gjithçka që ndodh ndodh me leje, atëherë kjo i bie se kjo nuk është tradhti bashkëshortore. Ose çfarë ti themi për zinan, për imoralitetin kur një djalë i pamartuar bën imoralitet pavarësisht me kënd, ose një vajzë e pamartuar bën imoralitet me dikën pavarësisht se kush. Pra a do ta quajmë tradhti tash për këta të pamartuarit, këta nëse i thuhet tradhti kënë kanë tradhtu këta përveç Allahut, askën tjetër. Në kuptim pra, nuk është këto çështje tradhti bashkëshortore ose jo, por është çështje zina, e cila është ndaluar në gjitha periudhat kohore, në gjitha fazat, është ndaluar për të dy gjinit dhe nuk ka asnjëherë tolerim në këtë çështje nga këndvështrimi fetar islam. Dhe njerëzit pra, kur i qasën kësaj teme, i qasën nga bimesh dhe kësisoj edhe në fakt rezultojnë edhe përgjigjet ose përmbyllet e atyre probleme në njërë të ndryshme se varsish për i qasës që ke. Varsish për i qasës,
dhe e shikon si të shëmtuar apo si normale këtë vepër. Dhe një një farforme, shpesh gratë thonë se unë më ka tradhtu burri, por unë ja kam falë. Asgjës s'ka ndodhë me burrin, ai akoma është ai mëkatari, ai gjunahqari, i cili nuk mund absolutisht ta sheh veten si të falur për faktin se gruaja ja ka falë. Ai du të preokupohet dhe du të vazhdoj të ndjeti preokupuar deri sa pendimi ti të jetë tepër i sinqer dhe të ketë shenjë se Allahu ja ka pranuar atë pendim. Pra nuk është çështje se ja falë gruaja apo nuk ja falë. Kjo fjala ja kam falë i bje se nuk jam shkurorzu, nuk jam ndarë prej ti. Kam pas arsye, por nuk jam ndarë prej ti. Çfarë të bëhet në këto rast, në këto situata? Kjo më e ndihshme për mua është pyetja e dytë që ishte pra kur djali apo vajza, pra e rëndësishme, flet për një raport të kesh në mes të prindërve. Babai i cili është zinaqar dhe çudi se si arrin ta kuptoj fëmia, pra në kuptimin kur e them çudi, jo se nuk di, nuk kam dëgju dhe nuk më përcillen çdo ditë fjalë të tilla, raporte të tilla të njerëzve, sepse dikush edhe krenohet me këtë çështje, pra me imoralitetin, dikush absolutisht nuk e fsheh një gjë të tillë dhe e konsideron ndoshta fëmijën e vet si një partner që i ndihmon në këtë proces. Për mua është e qartë se si po ndodh dhe si po çarkullon çështja. Por po dua ta lë të pakuptueshme pse ai e mshef prej gruas kët e nuk e mshef prej fëmijës. Duke ditë se fëmijët prindrit e tyre i shohin të pandashëm, i shohin të barabart, i shohin si dy shtylla të cilat e mbajnë familjen dhe nëse njëra shtyllë shembet në një mënyrë apo tjetër, ata nuk janë asësi, as pak të nevojshëm që të kenë lumturi për vetë vetë kur nuk e shohin të kështyllat atë lumturi. Dhe, ka anojnë fëmijet? Fëmijet anojnë ka i dëmtuari, sepse kjo është e natyres njerëzore, gjithmonë ka i dopti jamon njeri unë këtë drejtim, por nëse gjendja është shumë neutrale, atëherë me siguri ajo e dëmtuara është nëna në familje, zakonisht gruaja, dhe në një mënyrë apo tjetër ndoshta fëmijët mund të them nga njëherë dhe pa dallim gjinie, djem janë apo vajza, jam anojnë ka nëna. E sikur në këtë rast pra është e pa diskutueshme. Nëna e pa fajshme që është në shtëpi, merë qërtime pra prej burit saj, prej babajt këti që ka pyt, dhe ajo në vend se të jetë viktim, ajo e lunë në rolin e viktimizusit faktikisht, sikur ajo është shkaktar i kësaj gjendje, e kur ti e din se babaj është ai fajtori, vërtet është gjendje e rëndë dhe e vështirë. Çfarë të bëjmë? Po të kisha folë për një rast të veçantë dhe për bisedë të përballshme me këtë djalë ta quaj. Sigurisht me disa pyetje shtesë kishëm pas nevojë të dim se kush është babai, jo në kuptimin e identitetit, cili është emri i tij dhe i ka hitë është së gjithë, absolutisht kjo nuk na intereson, por cili është karakteri i tij. Sepse për ta ndalë një të keqe, duhet të dim rrethanat. Cila është metoda që duhet të përdoret për ta ndaluar të keqe. Nëse babai është një tip që kur e kupton se fëmia po e din, mund të merë ndonjë konotacion shumë të padëshirueshëm çështja dhe mund të vim para situatave edhe më të këqija se këto që janë,
Mendoj se duhet këtu të kemi shumë kujdes. Që ta përmirësojmë gjendjen, por të dim se cila është mënyra, cila është metoda në tjetër e jo ti bëhet e qartë aty se fëmia jot po e din këtë çështje. Nëse ajo është një gjë normale, atëherë duhet të provohet pra këshillimi i tij, ti thuhet fillimisht pra babës veprimi jot, unë nuk di se çfarë raporti ti dhe deri ku kem rri me atë grua, po vetëm një e di se ti po shkatron familjen tonë dhe ti po bësh shkaktar për këtë e këtë e këtë, të këshillohet se veprimi që ti po e bën është haram dhe fillimisht që t'ja ketë dronë e Zotit. Por, nëse nuk është i kësaj kategorie, sepse disa njerëz kur ti thuhet idha qila lahu taqillaha akhadhathu al-izzatu bil-ithm, ka njerëz të tillë që janë aq të poshtur në raport me Allahun, sa kur i thuhet ki frik Allahun, fillon edhe të marrë trimni shtesë. E khadhet hu l'izzet u bil'ithëm, vazhdan që edhe më me krenari të bëj të keqen. Pra, ka mundësi që nuk është i kësaj kategorie që ti thua është haram dhe tutju Zotit, absolutisht nuk ja lëshej, atër du të varsisht pra prej asaj që ai konsideron se është vlerë, nëse është burrni ti thuhet se kjo nuk është për burra, nëse është ndonjë vlerë tjetër, derisa edhe të sankcionohet në një farë mënyre. Ka mundësi pra fëmia të jep shumë arsye të kuptoj prindi se kjo gjë është e papranueshme për të për anëtarët e tij të familjes. Andaj edhe duhet të shikohet tutje riparohet pra nga ky këndvështrim. Për këtë arsye dhe trajtojmë këtë çështje me këtë dimension, pra që fëmia të di cilën metodë ta përdor dhe cila do të ishte më adekuate, më e mira në këtë çështje dhe atë ta përdor. Unë mendoj se nuk është mirë ti thuhet nënës në asnjë mënyrë, ti tregohet realiteti sepse nuk ka kur farë përfitimi, sepse o do t'i shkoj mendja për ndarje dhe ti ke shkaktuar këtë çështje duke pas mundësi që këtë ta riparosh me babajn dhe kjo të mbyllet, ose do të shkaktoj një hidhrim që ti mo edhe kur të pendohet babajn edhe kur ti kthehet jetës normale, nëna ndoshta është aq e lënduar dhe aq e thyer në shpirt sa nuk mund ta rehabilitoj veten më kurr dhe ta doj kurr më babajn tuaj, dhe në një farë forme pra duke dashur të përmirësosh diçka, shkatron diçka përjetësisht dhe është edhe më keq. Mirë po, ka mundësi që bisedën me nënën ta bësh posaçërisht nëse je vetë vajzë, të shihet pse vjen deri te kjo. Pra pse babai juaj, nëse ju e dini mirë këtë lajm, pra pse ai bën këtë veprim? Sigurisht që ai bën një veprim të shëmtuar, bën një gjunah të madh, bën një haram të madh që pavarësisht rrethanave që mund të çojnë drejt, ajo është vepër e ndaluar. Por megjithatë, kur njerëzve ju fluturon besimi, ju ik besimi, ata e shohin këtë çështje si thjesht çështje epshi, që nëse nuk plotësohet dëshira e tij në shtëpi, atëherë ai mund të del jashtë shtëpisë. Dhe këtu ka vend që nëna, posa që është nëse ju si fëmi jeni e rritur apo i rritur dhe mund të shtrëni këso bisede me nënën, atër është mirë që të këshilohet fetarisht në këtë qështje të di, ajo se ka obligime ndaj bashortit, ka detyra ndaj bashortit, të cilat do t'i kryej edhe kur nuk është disponimi i saj, sepse këtë e kanë të obliguar bashortet në dërmjet vete. Pra, Allahu Gjellëshanuhu ka ndalu zinan, por e ka lejuar martesën. Dhe nuk mund të jenë të gjitha gjërat të njëtën kodën, të njëtën të njërë, të ndaluara kur njerë ju ka nevoj për to. Ne kemë ndaluar mishin e derrit, ne kemë ndaluar mishin e coftines, ne kemë ndaluar të ushemi me gjak, por nuk do të thotë se nuk duhet të hambuk, nuk duhet të ushqehemi. Pra ka
derë të halalit. Andaj, derë sa Allahu e ka ndalu një, apo dy, apo trija dhe të këmartesat gjitha femrat për mashkullin janë të ndaluar dhe të gjithë meshkujt për femrin janë të ndaluar, përveç personi me cilin ke bë lidhje martesore, ke bërë një qa. Pra, është mirë të dihen se këto në vetë vete ngërthejnë pastaj edhe obligime që duhet martesa pra të shërbej që ta të jetë edhe parandalim për imoralitetin. Dhe kjo është prej motive të martesës, duhet të dim këtë. Andaj është mirë që të këshillohet nëna në këtë çështje. Dërkaq babait për aspektin e tretë, për elementin e tretë që ai e çorton nënën pa arsye, pra për çështje që ju nuk keni përmendur këtu, atë duhet i tërhiqet vërejtja sepse kjo pavarësisht kësaj që folëm deri më tani, tradhti apo jo tradhti, imoralitet apo jo imoralitet, fëmijët nuk mund ta përballojnë disponimin e tillë kur antarët e familjes, pra prindrit, përlahen ndër me vete. Dhe nuk është keq pra fëmia i rritur, këtë ju a thot prindërve në sy të tyre, se ju mund t'i qëroni hesapet si të doni sepse jeni burë dhe grua, ne nuk ndërhymë në këto, qështje, por me gjithate, në sy të tanë nuk dëshirëm që këto të ndodhin. A, nëse ti e kupton se babai pra ka faj, është mirë sigur në rastin e parë, të këshillohet dhe t'i thuhet se kjo është e patolerueshme për ju dhe se ju në një mënyrë apo tjetër, në një kohë apo tjetër do t'i dilni ndihmë nënës, qoftë edhe me mënyrat më të fundit, pra edhe në denoncimin e rastit në organet e drejtësisë.